Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka kërcënuar sërish Shqipërinë pas arrestimit të Fredi Bellerit në Himar. Gjatë një interviste ditën e sotme ai ka kërcënuar se arrestimi i tij do të ndikojë si në raportet mes dy vendeve, ashtu edhe në integrimin e Shqipërisë, madje edhe ka kërcënuar se nuk i toleron të tilla akte. Unë shkova si kryeministër para disa kohësh në Himar dhe theksova se Greqia do të ndihmojë minoritetin etnik. Shqipëria duhet ta di se kjo do të ndikojë në marrëdhëniet tona dypalëshe, por edhe në rrugën e Shqipërisë drejt Evropës. Nuk do të toleroj qëndrime të tilla në kurrizë të minoritetit ton etnik, theksoi ai. Belleri akuzohet për shitblerje votash për zgjedhjet lokale që mbahen sot. Belleri është arrestuar pak pas mesnatës së premtes para lokalit të tij bashkë me një tjetër person. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.